Merhabo. Merhabo. A, merhabo. Far merhabo për juve. Hesni. Boni bëllë, thëmë bëjtujt. Bac, a më dhejsh me këtë cigare? Po, po ta dhejzi. Plak, o plak. He, djali mirë. Plak, plak, që forrak, shumë grejna ha ma pak. Dhe ta hëmë të baba i ora. Hajde. Jo, jo. Po, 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 ti e sa më të vetë. E sa të merr menja për këtë katun tim? Se po të kallzoj le. Këtë katun kisha me uru kështu. Hej, jo, ora bilole min, o katun isholla të njëjtin i ki veç të meshëm. E të vetë. Ha. E, janë nisin, janë në krisme të. Dita u rrishi po. Mirëdita hoxhë, a jeni për ujë? Po, po, po. Ja, ja, faleminderit. E, u faleminderit, djali. Faleminderit, jo, jo. Daj, sa mo. Merhabo, merhabo. Merhabo, mirë, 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 mirë. Pa, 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 pa. Çfarë çfarë po më bra. Pero vëllai u koftë këtë. Ha? Pero vëllai koftë ti katun. Aj, aj, aj. Na kanë prit mi. Me thmi, me granim, me pleqetri, na kanë prit. Vallohi, bilohi, s'kish njeri pa ta qitë dorën të shet, respektit, vallohi, bash më thonë tretën, knaqem si të katun. E, për qita unë e kitë katun, e uroj kështu letë. E, mëre katun, jora bilole min, i sholla i një krejt që ashtu jiti budoll, e vis një kini të meqëm. Mos e ki gabim bre të rasim se na lut, na që kem të ata të mesmit, në të katun. Ha? Atje kur s'na rrosi, veç i kishin qitë do krevota, ull pishin, krytën tavan, s'na rrosi kush, fëmija si gabel, jo, jo. Qa ashtu është? E? E, në të katunin që, ko, që ishin krejt të meqëm. Ha? Po, atje o mafia, atje ko Moska, atje ko vjedhje, donacione, njëri shuqit, dëllavere, prasjekhone, ata të shtin luftë, ca katojnë, për problem, i këshirin familjet e veta, popullin e lonë me dek, ata. Ata të mesmit. Po, e për që ta unë i urova atje, i sholla, kini gjithë që shtu të meqëm. Demek që ju kohet në unë atyne krejt. Pse ju thash tyne, i sholla i ti budon, e kini veç një të meqëm? Pse? E ka razia në këtë. Pse? Krejt ta budon, e ngujnë veç një njeri, një të meqëm. Për që ta ka razi. E hajde që nuk ka qështu. Ama dorën, pero vëlla të koftë. Ha? Pa i pasha zotin, kur nuk e kisha shti në armen që tonë, edhe halal të koftë, fjalë tua i sholla në vesh zotin. Amin jo rabi. Ha, pa, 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 pa. Bese kisha. Av ka tënë të hunsha ljoshke me të. Shara bra.